Ivana Stradner, specialiste në fushën e sigurisë dhe informacionit, gjithashtu vëzhguese zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, pas takimit që presidenti francez Emmanuel Macron zhvilloi të hënën me presidentin serb Aleksandar Vučić, tha se kjo është mundësia e fundit për presidentin serb që t'i rregulloj gjërat përpara se situata të përshkallëzohet në rajon. Por ajo gjithashtu kritikoi presidentin francez për deklaratën se Franca do të vazhdojë mbështetjen për rrugën e Serbisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, posaçërisht në një kohë kur Serbia ka ngritur nivelin e bashkëpunimit me Rusinë dhe Kinën, madje në dritën e agresionit rus në Ukrainë, ndërsa lajm pozitiv është kërkesa për llogaridhënie për rastin Banjska. Qesharake të dëgjosh që Macroni thot se Franca është e përkushtuar ndaj të ardhmes europiane të Serbisë, kur në fakt Vučić nuk e dëshiron antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ai do të jetë në rrugën e BE-s përpara dhe mbijetes politike, ndërsa bashkëpunon me Kinën dhe Rusin, ka shkruar Stradner në platformën X. Macron gjithashtu theksoi se është e rëndësishme që të gjithë pjesëmarrësit në terrorizmin e vitit kaluar në fshatin Banjs të Zveçanit, komunë banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, të dalin para drejtësisë, dhe Stradner vlerësoi porosinë e qartë të presidentit francez. Lajmi i miri vetëm nga ky takim është se thuhet që Macron i ka kërkuar Vučićit që të kërkojë llogari nga njerëzit për sulmin në Banjs. Le të shohim nëse Vučić do ta realizojë premtimin. Nuk do të çuditesha nëse Vučić i premtoi Macronit se do ta rregullonte këtë çështje pas zgjedhjeve, vetëm për të bler më shumë kohë, ka shkruar analisti amerikane. Macron ka një histori të gjatë në marrjen e disa vendimeve të tmerrshme në politikën e jashtme. Ai përdor si kartë terminin e miqësisë historike midis Serbisë dhe Francës në përpjekje për ta bindur Vučićin të këndellet. Ky është shansi i fundit i presidentit serb për të rregulluar gjërat përpara se situata të përshkallëzohet përsëri, ka potencuar Ivana Stradner. Pavarësisht njoftimeve madhështore për para vizitës së tij në Paris, presidenti serb Aleksandar Vučić mori një dush të ftohtë që në minutat e para të konferencës për bashkët, pas takimit me presidentin francez Emmanuel Macron. Banjska dhe Milan Radojčić ju përmendën Vučićit praktikisht më një herë, sepse Macron tha se pret që të gjithë ata që morën pjesë në sulmin e armatosur të ndiqen penalisht. Pavarësisht se Serbia me këmbëngulje refuzon ta bëjë këtë dhe organizatori kryesor i aksionit në të cilin mbetën të vrar një polici i Kosovës dhe tre serb, Milan Radojčić ende është duke ecur i lirë. Ndose kanë kaluar më shumë se 7 muaj nga Banjska dhe konflikti armatosur në veri të Kosovës, opinioni ndërkombëtar nuk e ka haruar. Përderisa presidenti i Serbisë dëshiron që Banjska të mbetet vetëm një e kaluar e shëmtuar, që nuk do t'i rëndoj marrëdhëniet e Serbisë me botën, skeleti atij konfliktit armatosur bie nga dollapi her pas here. Në ceremoninë dhe fjalimin e përbashkët Aleksandar Vučićit dhe Emmanuel Macronit në Paris, presidenti francez thuaj se në hyrje të fjalimit deklaroi se pret të ndiqen penalisht të gjithë ata që kanë lidhje me Banjskën. Në anën tjetër, ne duhet të kapërzejmë tensionet që u ngritën si rezultat i vendimeve të marra nga autoritetet e Kosovës, që kanë të bëjnë me komunat me popullat serbe. Ne i dim kushtet e atyre marrëveshjeve, ishte i qartë Macron. Duke marrë parasysh që presidenti francez është kreu i vendit të dytë më të fuqishëm në Bashkimin Evropian, qëndrimi ndaj konfliktit armatosur ka pesh shtes. Pritem përgjigje, hetimet po ngecin dhe tani për tani Milan Radojčićit vetëm i mungon një vilë në veri të Kosovës, e cila është konfiskuar së fundmi. Ai ka mjaft liri pasi lëvizi lirshëm në territorin e Serbisë, ndërsa kamerat e kanë regjistruar atë dhe duke rahur njerëz. Analisti politikës i jashtme Boško Jakšić tha se deklarata e Emmanuel Macron është dëshmi se konfirmimi rëndësisë që Franca i kushton incidentit në veri të Kosovës. Për të gjithë ata që janë të përfshirë në politikë, ishte e qartë se Banjska do të regjistrohet si një incident i rëndë me potencial zhvillimi për sigurinë e rajonit. Ky është një paralajmërim i ri dhe pritej që të përmendej në biseda private, por fakti që Macron e përdori për ta përmendur në konferencën për shtyp është vetëm konfirmim se sa rëndësi i kushtohet atij incidenti, si nga Franca, ashtu edhe nga Bashkimi Evropian, shpjegoi Jakšić për Median Serbe Nova.
Ndërsa Beogradi zyrtar po e dorëzon sovranitetin mbi Kosovën me këste, sipas deklaratës së Milosh Vučevićit, Kosova dhe Metohija do të mbeten serbe, edhe me çmimin e mos ekzistencës së serbëve atje. Dyherë javën e kaluar Rusia u pengua të përfshijë diskutimin për 25 vjetorin e bombardimit të Republikës Federative të Jugosllavisë në agjendën e sesionit të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Forca aleate që në Serbi ende ndonjëherë gabimisht quhet Ëngjëll i Mëshirës, besojnë se Moska zyrtare dëshiron të legjitimoj ndërhyrjen e saj në rajonin e Donbasit për shkak të precedentit Kosovës. Dështimi nismës ruse nuk është i papritur, tha shefi diplomacisë serbe Ivica Dačić. Mirpo kur Dora Bakojanis bëri propozimin për Komisionin Politik të Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës për pranimin e Kosovës në Këshillin Evropës, reagimi i tij ishte i dhunshëm. Bet fjalë për muzgun e të drejtës ndërkombëtare, shpjegoi Dačić, i bërë edhe më i errët nga fakti se Bakojanis është motra e Kyriakos Mitsotakis, kryeministrit Greqisë, ndaj interesave geopolitike të cilit, me të gjitha çështjes së pasgjidhur të Kipros, sipas Dačić, Serbia e trajtoi drejt. Sipas Dragomir Anđelković, personi që ka meritën kryesore për hyrjen e Kosovës në Këshillin e Evropës është vetë Aleksandar Vučić dhe partneri i tij më i ri në bllokun qeverisës, Dačić, i cili e di mirë këtë. Duke pranuar verbalisht planin franco-gjerman në fund të shkurtit 2023, i cili praktikisht parashen njojen de facto të Prishtinës nga Beogradi, presidenti Serbisë i hapi dyert Kosovës për në Këshillin e Europës, ka deklaruar Dragomir Anđelković. Ku shpallen ditë të vështira në lidhje me afirmimin e Kosovës, pyetja është se për kë, për Serbinë apo për autoritetet e saj, të cilët do të duhet të punojnë shumë për të bindur votuesit se nuk kanë hequr dorë nga Kosova, tha Anđelković. Sipas tij, betimi ish ministrit të mbrojtjes dhe presidentit të SNS-s, Miloš Vučević, se Serbia nuk do ta njohë kur Kosovën, edhe me koston e mospasjes së serbëve në atë territor, është vetëm një formë tjetër e kërcënimeve të Vučićit, se Beogradi do të tërhiqet nga Këshilli i Evropës.